Përshëndetje nxënës së klasës së tretë. Sot do të punojmë në matematikë me temën numërimi me nga 1 10 deri në 100 I numrave dyshifrorë. Ne kemi mësuar për numrat deri në 100. Kemi mësuar numrat njëshifrorë nga 1-shi deri te 9-ta dhe numrat dyshifrorë nga 10-ta deri në 99. Vlera e shifrave të numrave dyshifrorë është sipas vendit që ajo z në një numër. Për shembull, 14-ta është e barabartë me 1/10 dhe 4 nishe. Pra vlera është 10 dhe 4. Ose 26-ta, vlera 20 dhe 6. 87-ta, 8/10 dhe 7 nishe. Vlera e 8/10-ve është 80, vlera e 7 nisheve 7. Pra formon numrin 87. Për të numëruar nga 1 dhe nga 10, ne do formojmë vargjen numrash duke filluar nga një numër dhe shtojmë nga 1. Për shembull, për të formuar vargun e numrave njëshifror me nga 1, ne do formojmë 1 plus 1, 2, 2 plus 1, 3, dhe kështu me radhë, 1, 2, 3, 4, 5, pra kemi shtuar nga 1. Vazhdojmë deri në pafund. Për numrat dyshifror, edhe këtu mund të numërojmë me nga 1, ose me nga 10, me nga 1, 10, plus 1, 11, plus 1, 12. Kur numërojmë me nga 1, ne e shikojmë që shtojmë, ndryshojmë vetëm numrin e njësheve. Mund të shtojmë ose të zbresim nga 1. Dhe kur numërojmë me nga 10, ne do shtojmë nga 10, do ndryshojmë vendin e vjetësheve. Për shembull 10, 20, 30, kemi shtuar nga 10. Ose mund të zbresim nga 10. 30, minus 10, 20, minus 10, 10, e kështu me radhë. Shikojmë tabelën e numrave me numrat deri në 100. Nga e majta në të djatë, ne rritim numrat me nga 1. Shikojmë, po të fillojmë nga 1-shi, plus 1, 2, 3, plus 1, 4, plus 1, 5, Kështu vazhdojmë në të gjitha 10-shet, ose 11, plus 1, 12, plus 1, 13. Pra shikojmë të gjithë vargjet e numrave në çdo 10-she rriten me nga 1. Në qoftë se ne do fillojmë nga e djatha në të majtë, shikojmë çfarë ndodh. 10, 9, numri 9 më I vogël, kemi zbritur me 1. Pra nga e djatha në të majtë, numrat na zbresin me nga 1. 10, 9, 8, 7, e kështu me radhë. Shikojmë, nga lartë poshtë, çfarë ndodh? Për shembull, 10, 20, 30, nga 10 në 20, çfarë kemi bërë? Kemi shtuar 10, pra numri na është rritur me 10. Nga 20 në 30, përsëri numri rritet me 10. Nga 30 në 40, rritet me 10. Po të vazhdojmë, do shikojmë që të gjithë numrat nga lartë poshtë rriten me 10. Po nga poshtë lartë, çfarë ndodh? Shikojmë, 100, 90, 80, vim duke zbritur nga numrat më të madhë, më të mëdhenjë, ne formojmë numra më të vegjel. Më të vegjel me nga 10, 100, minus 10, 90, minus 10, 80, Sa do të vazhdojmë kështu, ne do shikojmë që derisa të arrijmë tek 10-ta, ne kemi zbritur me nga 10. Kam marrë dhe disa shembuj I kam vënë me ngjyra të ndryshme. Të shikojmë çfarë rregulle kemi përdorur në këto numra. 12, 22. Shikojmë numrin e njëshëve, e kemi 2. Ka ndryshuar numri I 10-shëve. Çfarë kemi bërë? Kemi rritur numrin me 10. 12 plus 10, 22. 22, 32, të të gjithë numrat që kam gjyrosur, numri njësheve është I panë ndryshueshëm. Shikojmë numrin e dhjetësheve. 1, 2, 3, 4, 10, 5, 6. Pra, kemi ndryshuar numrin e dhjetësheve. Kemi rritur me nga 10, 12, plus 10, 22, plus 10, 32, 22, 52, 62. Pra, në të gjithë këtë varë, unë kam rritur me nga 10. Po të filloj nga 62-shi, 62, 52, kam zvogëluar me 10, 52 minus 10, 22,
42 minus 10, kam hequr një 10 nga 4, jam bërë 3 10, 32, pra nga poshtë lart, unë zvogloj vargun me 10. Shikojmë shembullin tjetër, kam filluar te numri 25 dhe vazhdoj 26, 27, 28. Çfarë kemi bërë këtu? Kemi rritur vargun me nga 1, pra është rregulli që tham, kur zhvendosemi nga e majta në të djathtë, ne rritim vargun me nga 1, pra numërojmë me nga 1. 25 plus 1, 26, 27, 28. Nëse do fillojmë nga e djathta në të majtë, do bëjmë të kundërtën, do zbresim me nga 1, 28, minus 1, 27, minus 1, 26, minus 1, 25, pra e zvogëlloj vargun me 1. Shikojmë vargun tjetër të numrave që kam gjyrosur. Kam filluar te numri 64, 65, 66, 67. Çfarë kam bërë? Kam rritur me nga 1. Shikojmë numrat vinë njëri mbas tjetrit. Kur numrat vinë njëri mbas tjetrit, 64, 65 ne ndryshojmë vetëm me 1. Pra rriti me 1, 65, 66, 67. Dhe e kundërta ndodh kur fillojmë nga numrimi i madh dhe zbresim 67, 67. 66 kemi ulur 1, 66 minus 1, 65, 65 minus 1, 64. Pra e kam zvogëluar vargun me 1. Shikojmë shembullin tjetër. Kam gjyrosur numrat 59, 69, 79, 89, 99. Menjëherë shikojmë që ne kemi ndryshuar 10-et. Atëherë unë mendoj që këtu kemi rritur vargun me 10. A mendoni dhe ju kështu? 59 plus 10, 69. Po, e kemi rritur vargun me 10. 69 plus 10, 79. 79 plus 10, 89. 89 plus 10, 99. Pra, në këtë varg, ne kemi shtuar nga 10, ose kemi numëruar me nga 10. Nga e kundërta, çfarë do bëjmë? 99, 89. Na zbret numri, na zvoglohet. Po sa? Kemi zvogluar 10-en. Zbresim me 10. 99, minus 10, 89, minus 10, 79, minus 10, 69, minus 10, 59. Pra, përsëritim edhe njerë, kur në tabelë lëvizim nga e majta në të djathtë, ne shtojmë nga 1, nga e djathta në të majtë, zbresim nga 1, nga lartë poshtë rritën numrat me nga 10, dhe nga poshtë lartë zhvendosja i zvoglon numrat me nga 10. Shikojmë në boshin numerik. Ne kemi thënë që në boshin numerik paraqisim numra dhe kryejmë veprime me to. Shikojmë. Drejtimin se nga do ecim na e tregojnë shigjetat dhe unë kam filluar nga e majta, po ecim në të djathtë. Kam filluar me numrin 10. Sa e kam njësinë që kam përdorur në boshin numerik? Pas 10-s kam vendosur 11, pra me sa jam zhvendosur? Me 1. Njësia është plus 1, 10, plus 1, 11, plus 1, 12, plus 1, 13, vazhdoj me plus 1 vargun dhe kemi arritur deri në 20. Pra, kam vendosur vargun nga 10 në 20, me nga 1, kam numëruar me nga 1. Shikojmë drejtimin e shigjetës, jemi në të kundërt nga e djatha në të majtë. Atëre, çfarë ndodhë? Ndodhë që vargu zvogëlohet si pas regullit që thamë. Shikojmë nga 20, zbres me 1, shkojte 19, 19 minus 1, 18 minus 1, 17 dhe kështu me radhë, deri sa të arrim tek 10. Pra, në këto boshte numerike, kam paraqitur 2 vargje numrash me një njësi. Njësia është plus 1 ose minus 1. Vazhdojmë, kam marrë disa shembull. Shkruaj në diagram numrat më të mëdhenj se 37 dhe më të vegjël se 45. Kur them numrat më të mëdhenj se 37, atëherë cili numër vjen më pas? 37, pas 37 vjen 38. Vazhdojmë, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Ndalojmë këtu, pse? Se kërkesa në thot që t'jenë më të vegjër se 25. Dhe numrat që janë më të vegjër se 25, vinë deri te 24, po të vazhdojmë me 25, ne e dim që 25
është e barabartë me 45-ën, nuk mund ta futim 45-ën këtu. Pra vargun e numrave që unë do paraqes, e kam 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Të gjithë këto numra janë më të mëdhenjë se 37 dhe më të vegjël se 45. Çfarë rregulle kam përdorur këtu? Nga 38-a te 39-a, si jam zhvendosur? Me plus 1. Nga 39-a te 40-a, me plus 1. Pra, zbuloj rregullin që këtu kam numëruar me nga 1. I vendos këto numra në diagram. Dhe ka vendosur 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Ja dhe një shembull tjetër. Shkruani në diagramin B numrat që janë 10 më shumë se numrat në diagramin A. Pra kuptoj që pas kam dy diagram, diagrami A dhe diagrami B. Në diagramin B do shkruanim numrat që janë 10 më shumë se numrat në diagramin A. Shikojmë çfarë numra kemi te A-ja. Kemi numrin 16, 39, 41, 73. Tek B-ja këto numra do më rriten me 10. Dhe si do veprojmë? 16-a, kur i shtojmë 10, ose kur e rritim me 10, sa do shkoj? 26. 39 plus 10, 29. 41 plus 10, 51. 73 plus 10, 83. Pra, ne jemi përgjigjur kërkesës, kemi plotësuar diagramin B me 10 më shumë se sa numrat në diagramin A. Ju kam përgatitur disa detyra që ju do t'i punoni në shtëpi. Ushtrimi 1. Shkruaj 5 numra të një pasnjëshëm, më i vogli të jetë 18. Si e kuptoj? Do filloj? Nga 18-a më i vogli 18, do rritim numrat. Numrat të një pasnjëshëm, pas 18-ës kush vjen? 19-a, 20-a, 21, 22. Pra, vendosim numrat të një pasnjëshëm duke filluar nga 18-a. Ushtrimi 2. Shkruaj të gjithë numrat dyshifrorë që e kanë shifrën e njëshëve 1. Numrat dyshifrorë. Ne dim që numrat dyshifrorë nga vetëmri shkruhen me dy shifra. Shifra e fundit tregon njëshet dhe shifra e para kësaj shifre tregon 10-et ose shifra e parë tregon 10-et. Për shembull, numri 11. Shifrën e fundit e ka 1. Edhe shifrën e parë e ka 1. Pra 1 10-e, 1 njëshe. Po duam që shifra e njëshëve të jetë 1. Çfarë numri do vendosim tjetër? Shtojmë me 10, 11 plus 10. Kur shtojmë me 10, ne thamë që ndryshojmë vetëm shifrën e 10-eve dhe shifra e njëshëve mbetet e pandryshuar. Me që ne e duam shifrën e njëshëve 1 të pandryshuar, atëherë formojmë një varg me plus 10. Dhe fillojmë 11 plus 10, 21. 21 e ka shifrën e njëshëve 1. 31, pra nuk në ndryshon shifra e njëshëve. Vazhdojmë vargun e numrave duke mbajtur të pandryshuar njëshet. Ushtrimi 3. Rendit numrat e dhënë në rend rritës e zbritës. Kam vendosur disa numra në mënyrë jo të duhur. Do t'i renditni ju ashtu si duhet, po si do t'i renditim në rend rritës e zbritës? Kur themi në rend rritës, ne do fillojmë nga numri më i vogël dhe do vendosim numrat me radhë deri te më i madhi. Në rend zbritës, fillojmë nga më i madhi deri te më i vogli. Si do fillojmë? Do fillojmë nga më i vogli në rend rritës. Cilin kemi numër më të vogël këtu? I shikojmë me vëmendje, numri më i vogël është 13-a. Pas 13-s, cili numër vjen? 18-a. Kështu vazhdojmë i plotësojmë për të gjithë numrat që kam vendosur këtu. Dhe në rend zbritës do fillojmë nga numri më i madh dhe të zbresim derisa të arrijmë te numri më i vogël që e kishim 13. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit, punë të mbarë dhe miru pafshim.